në shkollën Azdreni në Pej do të ketë kushte shumë të mira për mësim, kjo pas investimeve të fondit kosovar për eficiencë të energjisë. Në kuadër të projektit është përfshirë izolimi dhe vendosja e dritareve të reja. Investimi është mundësuar nga zyra e BE-s, Banka Botërore dhe Qeveria e Kosovës. Këto masa do të sigurohen që ta kemi përmirësimin në eficiencë të energjisë, mirë po gjithashtu edhe në ngrohje, në sistem të ngrohjes dhe në sistem të ndriçimit që është tash edhe më i mirë, edhe më eficient. Kjo do të thotë që ne jemi me hap në këto investime, me kërkesat e fëmijëve që i pam sot dhe me qëllimet e fëmijëve që i pam sot. Të lutem që këto investime në shkolla të vazhdojnë në eficiencën e energjisë, edhe nxënësat kanë arsim të kenë ambiente më të mira dhe të kenë gjithmonë në ambiente të shnosha për me zhvillu mësimin. Fal juve, ne sot kemi krijuar një ambient të përshtatshëm për punë dhe për kushtim për të përcjellur rezultate sa më të mira. Jam shumë e nderuar që mesin e juve përurojmë këtë projekt që ka vlerën e madhe afër 150.000 euro. Si pas zyrtarëve të Ministrisë e Ekonomisë, në Pej po ashtu është renovuar edhe shkolla Rifat Gjota e janë duke u dizajnuar edhe shkollat Gjemal Kada, Skenderbeu, Rilindja dhe palestra sportive Karagaci.